Edhe pse ka dalë disa herë blof duke publikuar si të vërteta mesajet false dhe talë si që vinë nga qytetarë të ndryshëm në rrjetet sociale, Sali Berisha nuk heqë dorë dhe i merë të mirë qëna duke i bërë objekt të konferencave të shtypit pa bërë asë një verifikim. Edhe këtë të premte mesajin talës për vrasësin e grave Dan Hutra të dërguar nga qytetari digital, si që preferon të quaj, Berisha e ka publikuar si të vërtet. Si pas Berishës, Dan Hutra ka mbledhur vota për Akip Sulin dhe se për ndertë ti, do t'i vije emri Dan Hutra një rrugë në Kamës. Vrasi grave, natën vidhë të banesa në Paskuqan dhe Kamës, ndërsa ditën vidhë të vota për Akip Sulin si dhe kërston të me jetë demokratët të mos dilin në votime. Ka dëshmi dhe fakte se Dan Hutra drejton të një nga bandat kryesore të Kamës për mbledhjen e votave për Akip Sulin. Kjo është e kryetarit këshillit Kamës që quhet Hysen Koldashi, në të cilin është projekt propozime, pika e parë, thot, vendosi emërtimin Dan Hutra të rrugës si pas fragmentit të hartës barëngjitur këti vendimi. Por qytetari digital i Berishës, pas denoncimit i shkruan redaksisër shqiptarja.com, duke treguar me fakte se si është tallur, duke shpikur një histori për rolin e vrasësit të grave Dan Hutra në humbjen e dhimshme të Berishës dhe Metës në Kamës. Tallja vjen edhe më tej kur përmes një dokumenti falsi i dërgohet Berishës, thuhet se Dan Hutra gjoj ishte punësuar në ujësillsin e Kamzës dhe se ati i kishin dhuruar një apartament, por as këtë Berisha nuk e verifikon, dhe do të mjaftonte vetëm një fakt që të kuptoi tallja, se Dan Hutra ka dalë nga burgu më 16 shkurt të këtij viti. Për ta bërë më të besueshme historinë, është shpikur edhe propozimi për t'i vendosur emrin një rruge Dan Hutra, vendimi marrë në Këshillin Bashkiak të Kamzës për rrugën Adil Himallari, ku janë ndryshuar datat dhe zëvendësuar emri me Dan Hutrën. Ky propozim i është dërguar Berishës si provë. Rasti më flagrant ishte ai ku pak ditë para zgjedhjeve vendore, Sali Berisha publikoi një foto gjatë një emisioni televiziv, ku pretendonte se ishte Erion Veliaj, i cili kishte shkuar në Iran i maskuar me parukë, por e gjitha kjo ishte një mashtrim, pasi personi që Berisha nxori në fotografi dhe deklaroi se ishte Veliaj me parukë, ishte kitaristi i grupit të famshëm The Eagles, ndërsa fotografia ishte shkrepur në vitet 70. Po ashtu gjatë fushatës elektorale, Berisha ka publikuar sloganin e një partije shqiptarofobe në Sloveni dhe pretendon se përdoron imazhin e Ramës, kur bëhesh dele e zezë për maskerad elektorale dhe të tjerë të përdorin si gogol elektoral, shkroi Berisha. Në fakt, slogani është përdorur në vitin 2019 nga partija shqiptarofobe në Sloveni dhe nuk ka asnjë lidhje me zgjedhjet aktuale.